Përshëndetje, mirëmëngjes nga mëngjesi në Dritare. Shpresoj që ta keni nisur ditën bukur edhe me energji të mirë dhe të kaloni një ditë perfekte. Pak me trafike kemi nisur, por kemi ardhur në kohë në punë. Nisuni pak më herët nga shtëpia që të vini edhe në kohë në punë. Edhe mund të na komentoni në fakt se si e nisni ditën, me çfarë muzike e nisni ditën, çfarë keni në plan, bëni një agjendë se çfarë do të keni në plan në gjatë ditës, apo thjesht shkoni në punë, mbaroni tetorarshin edhe pastaj shikoni se çfarë mund të bëni pas dite për të kaluar pas ditën, apo thjesht shkoni në shtëpi si çka mbërun këto ditët e fundit në fakt. Unë dua që të bëj një parantezë edhe para se të nisim aktualitetin në Dritare.net, edhe lajmet për cilat vdesim që t'i lexojmë, edhe të marrim vesh se çfarë ka ndodhur në vend dhe jo vetëm, dua ta nis me një urim. Në fakt, Dritani dhe Rudina kanë një karrierë të gjatë, edhe kanë krijuar, si thua, një botë të madhe, kanë hapur edhe këtë dritaren e bukur në të cilën jemi të gjithë, por ata kanë edhe një botë që është më e rëndësishmja për ta, edhe botën më të bukur të cilën e mbajnë ashtu si kristalin më të veçantë të jetës së tyre, që është Alana. Bia e tyre sot mbush 9 vjeç, kështu që unë i uroj Alanës edhe 100, edhe të ketë një jetë po aq të bukur sa ka buzëqeshjen edhe shkëlqimin e syve, Rudina dhe Dritan, edhe 100 për Alanën nga stafi i Dritares, edhe nga mëngjesi në Dritare. Nuk mund ta nisni më bukur në fakt mëngjesi në Dritare se sa urimi për Alanën. Alana mos e humb kur shkëlqimin në sy edhe buzëqeshjen që ke, dhe shumti mos humb vetbesimin që ke si fëmijë, sepse është shumë i rëndësishëm. Tani do të kalojmë në aktualitet. Në fakt, kam edhe, do të bëj edhe një urim tjetër. Nipi im Andri bën 3 vjeç sot, edhe ati i uroj edhe 100, kështu që shkurti, të them të drejtën për muaj, që prej ditës së sotme deri në fund të shkurtit ka vetëm ditëlindje dhe vetëm urime. Do t'i uroj me mesazhe, nuk është se do të nis këtu që të uroj, por ndoshta mund ta bëjmë edhe një farë rubrike të shkurtër që ju të na shkruani edhe të bëni urimet tuaja për ditëlindje ose për personat e zemrës. Do të ishte vërtet interesante dhe vërtet e bukur, se ka më bukur se të urosh njerëzit e zemrës për ditën e lindjes. Ndoshta jeni edhe nga ata persona të cilët nuk keni dëshirë që t'ju urojnë apo t'ju përmendin emrin në televizion apo në ekran, po është ndjesi e bukur kur bëhet një urim. Kështu që mendojeni edhe mund të bëni urimet tuaja për personat e zemrës, se ka dhe nga ata që i kanë qef surprizat. Do të kalojmë në aktualitet. Klikoni në Dritare.net për të njohur me ngjarjet më të fundit, me lajmet më të fundit nga aktualiteti, nga bota, nga showbizi, dhe horoskopin, të cilin aq shumë e duam, por për cilin nuk flasim se besojmë shumë në të, po besojmë goxha. Do të kalojmë në lajmin e parë, i cili është në fakt lajm shumë i mirë për shoqërinë tonë. Ministria e Turizmit dhe Mjedisit ka njoftuar se është mbledhur Komisioni Parlamentar i Veprimtarive Prodhuese për të diskutuar projekt vendimi për heqjen e qeseve plastike nga qarkullimi, duke filluar nga data 1 qershor. Edhe më parë ishte folur në fakt kjo datë për të hequr qeset plastike, merr trajsën, çanta prej copet, torbat shumë përdorimshme, sepse qeset plastike një përdorimshme prej 1 qershorit do të hiqen nga qarkullimi. E kemi nisur paksa këtë vit këtë pjesën e të marrit një qese, një trast me vete, ose një çantë prej cope, kështu që ndoshta nuk do ta kemi aq të vështirë, kështu që prej 1 qershorit mos shohim asnjë qese në qarkullim, po të kemi në çantë këto trajsat që kanë qenë dikur. Do t'jetë bukur se për mjedisin është shumë e rëndësishme kjo pjesë, kështu që e përshëndesim edhe nismën e ministres së turizmit dhe mjedisit Mirela Kumbara. Do të kalojmë në një tjetër lajm. Do të shkojmë në Francë tani. Ndoshta do mendoni se po thuhet Franca, ndoshta ju mendoni kullën e Eiffel, po jo, në fakt nuk do të flasim për kullën e Eiffel, por as për pandemin, as për heqjen e kufizimeve në Francë, por do të flasim për një statuje e cila është vjedhur pothuajse para një gjysmë shekulli, një statuje romake e perëndis Bakus, i është dorëzuar muzeut ku edhe është ekspozuar. Statuja e bronzit e shekullit të parë, Bakus u vodh nga hajdutët në dhjetor të vitit 1973, së bashku me 5.000 moneda romake.
detektivi i artit, Arthur Brand, gjurmoi statuën në muze, ku një klient ju ofruan nga një koleksionist austriak. 50 vjet pas vjedhjes, në fakt është e padëgjuar që një statuj të kthehet në normale, por i është rikthyer muzeut ashtu si që ka qenë, kështu që muzeu tani pas pothuajse 50 vitesh e ka sërish statujën. Do të kalojmë në një tjetër lajm, ndoshta do t'ju duket qesharak ky lajmi, por nuk është as pak i tillë duke qenë se jemi në kohë pandemie. Vaksina është cilësuar nga shpëtim ndaj pandemisë dhe është në fakt shpëtim, të gjithë duhet të vaksinohemi, unë jam vaksinuar, stafi Dritare është vaksinuar dhe familjarët tanë janë vaksinuar, kështu që vaksinohuni për ta parë sa më të plota të dritën jeshile, cilën po i shohim vetëm hijet, po duam që ta shohim të plotë dhe të vazhdojmë jetën normale, pa qenë të privuar nga të drejta që nuk na janë hequr, por jemi privuar nga disa gjëra të bukura të jetës nga pandemia, cilën po e kalon e gjithë bota. Por ka nga ata që refuzojnë kategorikisht të bëjnë vaksinën, duke besuar ndoshta edhe teoritë konspirative për vaksinën, dhe në fakt është e drejta e tyre që ta mendojnë edhe ta refuzojnë, por duke qenë se jemi në pandemi, vaksina është gjë e dur që mund të bëjmë. Një grua nga Meksika ka gjetur zgjidhjen për burrin e saj. Siç shihet në video, është publikuar edhe videoja, ka zgjedhur ta lidh burrin me një litar dhe ta çojë në qendrën shëndetësore për të kryer vaksinën. Më kujton në fakt një libër që kam lexuar për Fanolin, që e ka dërguar e jëma 8 vjeç në shkollë në Thes, dhe më erdhi si deja vu ta them kështu, ai libri që kam lexuar për të, po ky burri nuk është Fanoli edhe nuk ka krijuar një botë aq të madhe sa e ka krijuar edhe aq bagazh sa ka lënë Fanoli, po ai thjesht ka shkuar të bëj vaksinën, e ka dërguar bashkëshortja të bëj vaksinën. Kështu që bashkëshortja ka menduar që nëse bashkëshorti nuk do që ta bëj vaksinën, e çoj unë të bëj vaksinën. E ka lidhur dhe e ka çuar në qendrën shëndetësore, janë çuditëra që ndodhin në botë. Edhe Meksika në fakt shquhet për këto çuditëra, kështu që nuk është aq e çuditshme. Do të kalojmë në një tjetër lajm, ishte edhe për ta shtensionuar pak situatën, se duke lexuar vetëm lajme të rënda të pandemisë, ndoshta edhe këto lajme që na bëjnë pak të buzëqeshim, por jo të marrim shembull nga kjo ngjarje, na bën që të buzëqeshim edhe ka rëndësi që t'i nisim mëngjeset me buzëqeshje, po edhe gjatë ditës ndoshta jemi të rënduar psikologjikisht, kemi hasur probleme në punë dhe lexojmë një lajm të tillë, buzëqeshim dhe vazhdojmë pastaj me planin tjetër të ditës. Do të kalojmë në një tjetër lajm. Shpesh herë në fakt sapo përmendet Fjolla Morina, bëhet lajm me një herë edhe kudo ju e lexoni lajmin për Fjolla Morinën, këtë herë është folur për ato pushimet përrallore dhe dasmën luksoze që bëri Fjolla Morina me biznesmenin Fisnik Sylla, për cilën u fol, u përfol, u mendua, u aludua, u bë një rëmuj të themi e madhe. Fjolla Morina reagon për akuzat e borxhit 23.000 euro ndaj agjencisë që ka organizuar edhe udhëtimin. Këngëtarja Fjolla Morina përmes një postimi në Instagramin e saj ka reaguar ashpër ndaj këtyre akuzave se i ka 23.000 euro borxh agjencisë turistike për pushimet e vitit të kaluar. Këngëtarja ishte një vit më parë në Dubai, Maldive, aty edhe u kurorëzua me biznesmenin dhe ajo ka shkruar në Instagram. Reagim, unë nuk kam qenë ndjeni se cila ishte marrëveshja mes Fisnik Syllës dhe agjencionit për blerjen e biletave. As nuk kam qenë ndjeni se si u krijua besimin mes agjencisë dhe Fisnikut apo cila ishte arsyeja e kësaj marrëveshje. Të gjitha këto janë bërë pa dijenin time, unë këtë gjë e kam kuptuar më vonë, andaj që nesër do të përgatitet avokati për ushtrimin e padisë për të gjitha ata që më apostrofuan emrin nëpër portale. Po ashtu edhe një kallëzim penal për gazetaren për përgjim të pa autorizuar. Kështu që besoj se sot Fjolla do të nisë padin që thotë se do të bëj. E thashë edhe më përpara që sapo përmendet emri i Fjolla Morinës, ajo bëhet live. Në këtë vit në fakt ka qenë shumë në qendër të vëmendjes së portaleve dhe edhe të lajmeve dhe për atë që ajo shpesh herë paraqet. Kështu që
Ta shohim se çfarë do të bëj Fjolla këtë herë, po do të kalojmë tani me një herë në një tjetër lajm që shkon drejt e në Big Brother, se nuk mund ta lëm pa lexuar edhe pa parë se çfarë po ndodh aty në Big Brother me personazhet, se jemi shumë afër finales së madhe. Finalisti i parë është zgjedhur, është Iliri. Donaldi u penalizua nga televotimi, ndoshta do të ishte ai finalisti i parë, ndoshta do të ishte një personazh tjetër, por dinamika çoi që finalisti i pari Big Brother VIP të ishte Iliri. Për shumë prej jush ndoshta ishte e pritshme, për të tjerë jo, po ai është finalisti i parë. Do të shohim në fakt në televotim këtë javë, ky televotimi është si televotim titanësh, është Angel, Ariola, është Donaldi, është Benjada, kështu që të shohim se cili nga personazhet do të lërë shtëpinë e Big Brother dhe cilët nga personazhet do të jenë në finalen e madhe të Big Brother. Dinamika e ngjarjeve shkon sa në një kënd në tjetrin, por Angel dhe Donaldi mbajnë vendet e para për krijimin e situatave shumë tensionuese, duhet thënë, duke qenë se tani janë edhe, më falni, shumë pak personazhe shumë pak banorë në shtëpi dhe debatet bëhen ndoshta më të fuqishme, sepse edhe po shkojnë drejt çmimit të madh. Aty ka garë, ka lojë, ka realitet, po ka edhe një çmim të madh për tu fituar, se duke qenë se tani kanë qëndruar 4 muaj, çmimi i madh është ai që pritet që të fitohet. Kështu që ka folur Donaldi për vështirësi që ka hasur në karrierë, se shpesh herë ata flasin edhe për jetën e tyre, edhe pse kanë folur më përpara, ndoshta disa detaje i kanë lënë edhe për në fund, edhe për ta bërë edhe më interesante qëndësinë e tyre si personazhe, edhe si qenie njerëzore. Flia herët se isha pa ngrënë, ka rrëfyer Donaldi. Angel, in fact, i ka akuzuar të dy vëllezrit veshaj se famën e tyre e kanë marrë nga lidhjet me vajzat e famshme, si Jonida Maliqi apo Bora Zemani. Por Donaldi, duke folur me Ariolën, cilës i ka treguar gjitha sakrificat që ka bërë për karrierën e tij, ai në fakt edhe është përlotur duke rrëfyer momentet vështira, të cilat ndoshta japin edhe një mesazh shumë të mirë për të rinjt shqiptar, por ndoshta edhe jo, mbetet për tu komentuar edhe kjo pjesë, nuk jam paguar, më kanë vonuar rrogën, ka thënë Donaldi, e merja një herë në 3 muaj, kur e merja laja borxhet që kisha, ndërkohë që nuk ishte para. Kjo është jeta, isha korrekt, asnjëri nuk është i pazëvendësueshëm, dhe këtu Donald, te kjo fjalia të mbështes plotësisht. Po nuk e mbajte veten tënde, nuk dua të flas për dikë tjetër, nuk kam asnjë opinion, më nxirnin nga shtëpia që isha me qira, shkoja me valixhe, bëja skate, që ato të kapnin milionat. Nuk më intereson të kishti as këma për gjërat e mia, doja të haja njerëzit me dhëm, kam plot histori për treguar, por nuk dua se kam cip e faqe, ka thënë Donaldi. Të lutem është dashakeqësi, nuk ma tregon dot ti mua se çfarë është puna dhe me gjitha pagesat që shkoja aty. Flia herë se isha pa ngrënë dhe kisha dëgjuar që nuk punonte stomaku dhe prap me të gjitha vonezat isha i përpikt, ka rrëfyer Donaldi, ndoshta edhe për t'ju kundërpërgjigjur asaj që i ka thënë Angel. Do të mbetet për t'u parë se çfarë do të ndodhë në ditët në vijim, me thash edhe më përpara që jemi praktikisht në fund edhe tani dinamika e ngjarjeve bëhet më e fuqishme. Do të kalojmë tani tek ajo pjesa të cilën të gjithë kemi qef, dhe unë sa po e përmend horoskopin, më vjen një zë nga regjia, peshoren. Po sot nuk do të lexojmë peshoren, sot për të përshëndetur Agonin që është aty në regji, unë do të lexoj shigjetarin, kështu që Enea do të lexojmë shigjetarin sot. Agon të përshëndesë edhe shpresoj që shigjetari të thotë gjëra të bukura për ty. Kështu që Agon, kjo është për ty edhe për të gjithë shigjetarët. Për të gjithë shigjetarët anë mban botës. Okej, do të kalojmë tek shigjetari. Shigjetari për ditën e sotme më 3 shkurt. Gjatë kësaj dite do e keni paksa të vështirë të gjeni ekuilibrin, por kur ta gjeni, gjithçka ka për të lulëzuar. Për ju të dashuruarit, e sotmja do të jetë e mbushur me surprizat të një pasnjëshme që ka mirë Agon sot dita për shigjetarët. Zemra do ju rrash, forca ndonjëherë do ju duket sikur do ju shpërthej nga gëzimi, pa sa bukur. Ju beqara do të jeni goxha kapriçoz dhe nuk do të arrini do ta gjeni personin e përshtatshëm, po s'ka gjë se keni ditët në vazhdim. Kështu që mos u bëni pesimist. Në punë do bëni përpjekjet tuaja për të përmirësuar situatën, por jo çdo gjë do të jetë në dorën tuaj. Mos u humbisni për asnjë çast durimin, me shpenzimet duhet të jeni sa më vigjilent në mënyrë që të mos keni probleme më vonë. Do të lexoj edhe ujorin, duke qenë se jemi edhe në muajin e ujorit. Ujori, do të jeni shumë të ndërgjegjshëm për çdo gjë që keni bërë deri më sot.
mund të merrni vendime me rëndësi. Për ju të dashuruarit e sotme do të jetë entuziaste. Shiko, me partnerin do të ndjeni për mrekulli dhe do merrni disa vendime të rëndësishme. Ju beqarë do të hallakateni kot dhe nuk do arrini dot ta gjeni princin tuaj të kaltër. Mos u bëni pesimist se ka ditë plot. Keni për të humbur mundësi të jashtëzakonshme, në punë do ju ofrojnë mundësi të shkëlqyera për të ecur më para në karrierë dhe kjo është shumë e rëndësishme. Shfrytëzojeni ato sa më shumë që të mundeni. Në planin financiar do të keni vështirësi, gjithmonë ndodh kjo, të njëpasnjëshme dhe me zor do i kryeni edhe shpenzimet më të nevojshme, nuk ka problem. Do të jemi më mirë në ditët në vijim, jemi në fillim muaj, kështu që pa merak për këtë pjesë. Tani do të ndiqni siglën dhe do të jemi në lidhje Skype me një personazh shumë të dashur. Sapo ta shikoni, është një komedian që sapo ta klikoni në rrjetet sociale, me siguri edhe po të jeni më të mërziturit e botës, do t'ju vi buzëqeshja edhe do të klikoni për t'i parë të gjitha videot e tyre. Është një ndër komedianët e mi të preferuar, Miran Ramadani. Do t'jem pas pak në një lidhje Skype me të, do të ndjekim siglën dhe do të rikthehemi në studio në mëngjesi në Dritare. Jemi rikthyer në studio dhe tani do të kemi kënaqësinë të kemi një lidhje Skype komedianin nga Kosova, Miran Ramadani. Miran, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën sene. Faleminderit, mirë, faleminderit. Ju si keni qenë, si ka nisur viti? E kemi kaluar muajin e parë të vitit, po më pëlqen që ti pyes personazhet si e keni nisur vitin. Po të lutem, muaji janar është gjithmonë pak më i rëndë edhe ne kanë. Thonë se muaji janari ka 20 ditë, sot akoma dita e 34, nëse nuk ka bëhe, po e 33. Akoma po na duket si janar. Po më përgjithësi mirë, kaloj disi. Shpresoj që të kesh një vit sa më të mbarë edhe me sukses. Me shëndet së pari, se kjo është e rëndësishme. Inshallah me gjithë dashamirë të thejmë në Kosovë. Faleminderit. Tani, Miran, unë të kam ndjekur, personalisht të kam ndjekur, por jam e sigurt që gjithë shqiptarët të ndjekin, se tani kemi akses të madh, sidomos në TikTok, edhe në gjitha rrjetet sociale, unë të kam ndjekur dhe them drejtën, je praktikisht ai personazh që të kthen buzëqeshjen me videot që poston. Nëse apo të klikosh videot e tua, nuk mund të mbetesh absolutisht pa buzëqeshur, kështu që unë dua ta theksoj që je ndër komedianët e mi të preferuar. Lutem, faleminderit shumë Anjola. Është gjithmonë kënaqësi kur merr komplimente nga secili njeri, nga njerëz, nga familja, nga njerëz të afërt të lagjes, sidomos kur stili yt pranohet
edhe në Shqipëri për shembull që kemi ndoshta edhe pak ndryshime, sado që jemi dihet që jemi një kom, por është pak më e vështirë ndoshta arti jonë të konsumohet atje edhe na sjelltas. Mirë po besoj që shqetësike më herët me platformën TikTok e me platforma tjera, besoj po ambientohemi më shumë, po eksplorojmë më shumë slengun e njëri tjetrit, edhe po besoj që sado që duket që sharakës, se që nuk mund duket serioze, edhe TikTok është një vegël e cila po na çon drejt bashkimit. Po, në fakt, unë personalisht mendoj që sekreti i videove të tua edhe i suksesit tënd në këtë pjesë është fakti që je shumë popullor. Do me thënë, ky mendoj se është çelësi i suksesit, ndoshta e kam gabim, po unë mendoj se ky është çelësi i suksesit tënd, që je shumë popullor, edhe që arrin të bësh një urë lidhse si të shqiptarëve të Shqipërisë, edhe të shqiptarëve të Kosovës dhe kudo që ndodhen të gjithë shqiptarët. Po, ajo është çka ka nevojë populli. Ne jemi prej popullit, edhe populli ka nevojë me pa veten në pasqyrë. Edhe ashtu me ato fenomene që ne i trajtojmë, unë me shok, ose në video që i bëj me gjyshën time, ose në video që i bëj solo, mundohem që të jem sa më pranë popullit, edhe ato brenga që i prekopojnë popullin të marr, të ofros një dozë satire, ose në diçka të ndryshme, edhe prandaj besoj edhe ju siç e that, besoj që ajo është çështja e suksesit. Çështja e suksesit në përgjithësi është të jesh vetvetja, edhe nëse je vetvetja, nëse je okay me vetveten, edhe tek rrjetet edhe tek të tjerët je i pranueshëm. Miran, talenti yt normalisht që ndihet dhe jam e sigurt që nuk vjen prej pandemisë, po ndoshta ky hovi për të bërë sa më shumë video ka patur një piknisje nga pandemia, se tani po bëjmë pothuajse më shumë se 2 vjet që jemi në pandemi, kemi qëndruar në karantinë, ndoshta kemi pasur më shumë kohë që të bëjmë edhe gjëra që më përpara jeta nuk na lejonte, edhe ritmi i jetës së përditshme nuk na lejonte që t'i bënim. Normalisht me pandemi ka ndryshuar goxha shumë, edhe karriera jam ka filluar me mrrijat zenitin ndoshta mos bashkë në pandemi, sepse njerëzit ishin punonin home office nga shtëpia, ishin shumë të mbushur me negativitet prej lajmeve të këqija, 1.000 raste, 2.000 raste, hospitalizime, vdekje, edhe në ato kushte mundosha, edhe unë mundohesha për me sjell pak pozitivitet, edhe ku marr shumë komplimente, shumë fjalë të mira, ku pas kontent pak më shumë se normalisht, sepse që ashtu edhe nevojitej, edhe muj me thonë që për me ka qenë një pikë kthejse shumë e madhe, edhe për mu, edhe për shumë tjerë, besoj që e kam provu që është me punu për shtëpisë, kanë të halu ku me familje, i ka pas shumë edhe donë pozitive. Po, në fakt, edhe pandemisi kemi marrë sa gjëra të mira, jo vetëm atë pjesën e keqe, kemi qëndruar me familjen, ja kemi zhvilluar pasione që ndoshta dhe nuk e dinim se i kishim. Po, ti Miran, çfarë ke parasysh kur bën një video? Do me thënë, çfarë fenomenesh ke dëshirë që të godasësh, ta them kështu në thonjza? Të frymëzon ndonjë fenomen i shëmtuar i shoqërisë, se duhet thënë që ne shqiptarët edhe të Kosovës edhe ne të Shqipërisë kemi ca fenomene që Po, normal e jam jashtë, dhe me thonë, aty ku mendoj që jem gabim si popull, me atë situatë, me u talë, ose me marrë me trajtu pak më shumë, ose në personazh për shembull, si në këtë rast, e patëm aktualitet rastin e profesorit, që është zdup se ka vallëzuar. U shkëput? Okej, do të jemi sërish në lidhje me Miranin, sepse jemi live dhe janë gjëra që ndodhin, kështu që në fakt Mirani e ceku vetë pjesën e profesorit, sepse unë desha edhe ta pyes, do të flasim pak gjatë për këtë pjesë, duke qenë se ndoshta edhe shqiptarët e Kosovës janë edhe më afër me këtë fenomen, por me fenomene të tilla në përgjithësi, sapo të jetë gati, më thuaj Enea. Është bukur kur bëjmë lidhje edhe me shqiptarët e Kosovës, sepse ndajmë përvojat tona, ndajmë eksperiencat tona. Nuk e di nëse ju i keni parë, okej? Po. Po flisnin për profesorin, për mësuesin. Po, ishte aktualiteti i javës, edhe pa disa raste ku bullizu prej një deputetes,
Në fakt edhe deputetja ka kërku falje dhe sqaruar e punë, po populli për me përkrahi shumë profesorin veç pse që e vetvetja. Do me thonë, u mobilizu populli dhe prova unë mirë në për intervista e fëtru në për. Do me thonë, çdo lëvizje që po bëhet, çdo gjë mujna me manifestu me video. Do me thonë, krejt rrjetet sociale janë bu veç content. Do me thonë, nuk ka për gjë tjetër për veç contentit, videos, që kjo është edhe fati unë i mirë, ndoshta se si artist ke mujt me shpreh artin, talentin tënë me një platformë që më herët nuk e mujt me shpreh kur. Për shembull, këtu ka qenë shumë i vështirë depërtimi nëpër televizione, siç edhe ju, siç është akoma pastaj. Kështu që si vegël për me shfaq talentin tënë, për me ditë njerëz kush je, është mundësi shumë e mirë. Edhe besoj shumë tjera kanë gjetë vetëm, edhe në forma tjera, jo është përmes videos, po edhe në forma shumë tjera kanë përfitu prej digitalizimit. Miran, me qënë se unë në fakt desha të pyese ta ciknim të pjesën e profesorit, unë e kam komentuar edhe dje, ne kemi edhe mbështetur këtu si staf i Dritares, por ajo që dua të di është nga ti si komedian, që e she ndoshta edhe në një prizëm tjetër, po edhe pjesë e shoqërisë në cilën jeton, ndoshta një më shumë edhe deputetën, mendon se u bë shumë e madhe kjo gjëja, dhe pati reagim sepse e para që reagoi ishte një deputete dhe po reagonte për një çështje që faktikisht nuk ishte as pak turp, se turp nuk është kërcesh edhe të zhvillosh pasionin tënd, po turp është bësh turp dhe turp është për fëmijët cilët rrinë pa ngrohje në shkolla, për fëmijët të cilët ngacmohen seksualisht, dhunohen, për fëmijët që duhet të japin para për të marrë ndoshta një notë. Këto të paktën unë mendoj që këto janë turp dhe nuk është as pak turp që një profesor në shtëpinë e tij të kërcej edhe një deputete të ketë një reagim të tillë. Që edhe pse kërkoi falje, po pati goxha ndikim në shoqëri, edhe këtu në Shqipëri ka pasur një reagim goxha të madh për këtë pjesë. Po në fakt, po flas për në Kosovë që një më shumë mentalitetin, përgjithësi jemi më shumë popull që kemi më shumë komplekse. Nuk e di pse si shoqëri vujmë për komplekseve të mëdha. Po besoj që me kalimin e kohës, me influencimin e disa njerëzve që është profesori tash në Pleshni ose dikush tjetër të marrë në rast, besoj që kanë mushvesh njerëz për komplekse dhe kanë jetu jetën ashtu që dojnë vetë, se që ajo është mënyra më e mirë. Edhe kënaqësitë e vogla janë që ato kënaqësi që më shumë të kanë rëndësi në fundit. Nuk bën ju pa të kënaqësi duke kompleksu prej një situatë të tillë. Nëse të vallëzohet, vallëzohet. Nëse të këndohet për sheftonin. Besoj që kjo është formula e jetës lumtur. Po. Tani njerëz si ju që keni një ndikim në shoqëri, duhet thënë që në një formë ose një tjetër, ti si personazh ke arritur të kesh një ndikim në shoqëri, se ne kemi tashmë akses praktikisht 24 orë në rrjetet sociale që ndrojmë, duhet pranuar kjo pjesë, ti përmende komplekset, po unë dua të di si e përdor ti këtë influencën tënde që ke në publik, për të zhveshur ndoshta shoqërinë nga këto komplekse që kanë? Në shumë raste po, duke qenë vetvetja, ndoshta pa dashje, e kom shtit dikon me mendu 2 herë. Për shembull, unë kam disa video e kam pati me gjyshën time. Edhe ato video realizon në një ambient shtëpie, ku është e thjesht, ka shtëpie vjetër e ballkonit, domethënë. E këto njerëz hezitojnë edhe me shpreh atë që kanë, për shembull, ose dashni, ose diçka që kanë për një familjar ty, ose diçka sepse kompleksohen se si mund duket në shoqëni, që është domethënë kompleks shumë demodem, me thonë. Unë mundohen përmes qytetyne, duke qenë vetvetja, mundohen të influencoj të tjerë, edhe të shohin ata që mënyra më e mirë për mu pranu në shoqëni, për me qenë i dobishëm në shoqëni, për me kontribu, është me qenë vetvetja. Gjithë kemi kusuret tona, kemi gabimet tona, po në fundit nëse je vetvetja, prapë se cili kam me të pranu vetë, më duket. Edhe këto janë mesazhe që na nevojiten të gjithëve në fakt, jo vetëm në shoqërinë aty në Kosovë, po edhe në shoqërinë tonë këtu në Shqipëri, se kemi goxha komplekse edhe ne si shoqëri. Kështu që kemi sigurisht. Se në fundit jemi shqiptarë dhe ca gjëra i kemi sido që të jetë të përbashkëta. Në lejo të shkupës edhe një vargë. Po.
kur jemi të komplekse, se sigurisht njëjtë jemi aty dikon. Është një këngë të kënduar në vitet 90-ta, thot ne kufini nuk na ndan, jem një këmbë e kem një nan. Prej një brume jem të ndan, vllau nën sqetull më ban. Njëjtë jemi. Ishte shumë e bukur. Në fakt ashtu është. Tani ti realizon video përveç videove me gjyshet, videove vetëm, realizon video edhe për personazhet VIP, për personazhet e njohura, dhe jam e sigurt që ka goxha reagime. Ndoshta jo aty ku i shohim të gjithë, po në inboxin tënd besoj se merr shumë reagime. Ke marrë reagime pozitive, më tepër negative, duhet më flasësh pak për këtë pjesë. Si reagojnë personazhet? Të thash më herët, orti nuk e konsumon gjithkush, është pamundur me ju pëlqy krejtve, po në pjesë aty në që më ndjekën edhe që në me followers sa besnik, aty në ju pëlqen çdo sen që besëm kam pranu mos i vetvetja. Edhe sa përket VIP-ve, ku post edhe për kroje për VIP-ve që më të në skenë, po edhe tash domethënë që janë artistë astrale, kam shumë muhabetet mira me ta, me se cilin e kom lënë me Google e ka një video, po edhe në angazhime edhe ata, edhe s'kena mujtë më taku, po ku pas kuhe i presin mirë popullë dhe kanë dëshirë me po duke operu bashkë edhe me ata. Në fakt, kjo operimi bashkë me personazhet jep mesazhe të bukura që na i heq edhe ato komplekse që përmende pak më përpara, se duam që t'jemi një shoqëri që është e njëjtë si në ekran, si atje në regji, ta themi kështu një lloj krahasimi, që t'jemi njësoj edhe të mos jemi shoqëri hipokrite. Mendon që jemi shoqëri hipokrite? Në vjen keq ta them, po me rastin ndoshta mund të jemi shoqëri hipokrite. Mirë po, njeriu është e botën ashtu siç është vetë. Unë shoh një mend me shumë pozitivitet, edhe mundohem edhe në sene shumë të këqija me nxjerr një anë pozitive. Duke gjyku kështu, mendoj që edhe tjetë rreth teje kanë me ta dhonë energji pozitive. Nëse i gjykojmë gjithë si hipokrit, si negativ, po besoj që atë energji kena me të rjekë rreth vetit. Edhe është shumë e rëndësishme kjo. Miran, dua të di se çfarë videoje na pret në këto ditët në vijim nga ti, i mendon gjatë videot apo thjesht shikon një gjë dhe thua, okay, po e bëj video këtë gjën? Në fakt, shumica videove janë spontane, mi 95% me thonë, 5% janë që përgatiten ose diçka. Po në të në kohën e kom trajtu, unë e bëj video që 8 vite, tërkohën çdo informacion që e kom marrë, e kom trajtu në atë mënyrën, në atë trajtën komike në trurin tem. Edhe shpesh ndoshta nga një herë edhe duke bu gjumë, në ora 5 ose 6 mëngjesit, më me mdal gjumë kështu hop, edhe sikur me po atë idenë që kom e bu si me po në ndër, domethënë, atë shumë e sfidoj trurin, sa shumë flej edhe këtë prapë prodhen ideja, edhe ashtu zgjohem me një sy e shkrujt e notë, se nesër e realizaj. Për ndryshe shumica janë ad hoc. Po ke menduar të marrësh pjesë në ndonjë nga këto programet që janë humoristike, nuk e di, ne kemi këtu Portokallin, Kosheren, Klanifornian. Unë kam qenë të Kosherja sezonin e kalum, e unë pas disa probleme shëndetësore dhe nuk u mujt me vazhdu sezonin tjetër. Pse ishte, domethënë, pak e mundshëm, po ka qenë eksperiencë shumë e mirë me regjisorat e mbashur, edhe me kolegë shumë mirë kemi kalu. E tash jam më angazhuar edhe në televizion, e kam marrë në show çtunën edhe dielën në ATV, televizion këtu në Kosovë. Është televizioni ku është edhe Adelina Hasani, apo jo? Po, pikërisht. E përshëndesim Adelinën. Përshëndesim, faleminderit. Miran, unë të uroj shumë sukses, edhe të vazhdosh na japësh mesazhe kaq pozitive sa na jep. Edhe pse ndoshta e mendon që ne shqiptarët e Shqipërisë nuk të ndjekim, po të ndjekim goxha shumë. Kështu që kam kënaqësinë gjithmonë nder edhe kënaqësi për mua. Kështu që unë personazheve nga Kosova ju them gjithmonë një fjali, të pres këtu në studio, kur të vish në Shqipëri, të lutem eja këtu në studion e Dritares dhe ta bëjmë bisedën nga afër. Me kënaqësinë më të madhe. Faleminderit shumë që keni ndarë kohë edhe që më keni ftuar, po ata kënaqësinë edhe një herë. Shumë faleminderit, ne këtu nga mëngjesin Dritare të përshëndesim gjithë të mirat. Të kesh shumë sukses. Faleminderit shumë gjithashtu. Ishim me Miranin, janë të rëndësishme këto energjit pozitive që na japin personazhe të ndryshme, sidomos kur janë personazhe që janë komedian, edhe
vazhdimisht na japin buzëqeshje, po mua më pëlqejnë shumë këto personazhe që vërtet japin mesazhe të rëndësishme. Folëm për pjesën e punës së tij, folëm për pjesën e videove, folëm edhe për shoqërinë, edhe për komplekse që kemi që ta heqim fare si fjalë, folëm edhe për këtë fenomenin e fundit që ndodhi me profesorin. I uroj shumë sukses Miranit dhe natyrisht që e pres këtu në studio. Unë dua që t'ju lë në shoqërinë fakt një reportazhi që kam realizuar në Shëngjin, që Dritare ka realizuar në Shëngjin me dy vajzat afgane, Marian dhe Ualualën. Ne do t'i kemi shumë shpejt këtu në Dritare për të bërë një bisedë tjetër të këndshme, por kemi qenë atje në Shëngjin te restoranti i tyre që kanë hapur për të thënë që vajzat, shiko se vajzat gjithmonë munden dhe vajzat mund të bëjnë më të mirën e tyre kudo që janë. Ndoshta jo në vendin e tyre të lindjes, ku edhe është zhvilluar një luftë e madhe, por edhe aty ku ndoshta drita nuk duket në fillim. Ato e kanë hapur derën, dritaren, e kanë gjetur të gjithë hapësirën e tyre dhe po zhvilloj një pasion të tyre që në rrëfimin e tyre në fakt e thanë që nuk e kishin menduar, por e zhvillua dhe tani më flen dhe zgjohen me po të njëjtin motiv për të zhvilluar restorantin e tyre dhe për të mirëpritur jo vetëm afganët, për të gjithë shqiptarët, ato bën një ftesë në fund edhe për të gjithë shqiptarët që të shkojnë të provojnë edhe ushqimet afgane. Mesazhe të bukura, mesazhe të rëndësishme, mesazhe që na nevojiten që së pari vajzat munden dhe mund të bëjnë, por të gjithë ne si pjesë e shoqërisë mund të bëjmë edhe kur drita jeshile nuk duket. Gjithmonë ka dritë, tuaj që ta japim këtë mesazh se është vërtet me rëndësi për një shoqëri si e jona, por për të gjitha shoqëritë. Se gjithmonë ne stigmatizojmë shoqërinë shqiptare, por kur hedhim sytë për rreth edhe shohim që shiko se ka edhe shoqëri të tjera që kanë vërtet probleme dhe shumë madhore, na frymëzojnë për të ecur përpara dhe për të bërë gjëra të bukura. Ashtu si dy vajzat, në fakt ishin disa vajza aty, por dy vajzat të cilat e kishin menduar për ta hapur biznesin, kishin marrë mbështetje, e quajtën Shqipërinë si shtëpinë e tyre të dytë, edhe kjo më bëri të ndihem edhe krenare se vërtet që të gjitha fjalët që thoshin nuk ishin fjalë për televizion, po ishin fjalë që ato vërtet i ndjenin. I shikoja edhe lotët në sytë e tyre, i shikoja edhe shpresën në sytë e tyre dhe kam ardhur goxha e frymëzuar, edhe pak e ftohur se frynte shumë herë atë ditë në Shëngjin, po ja kam bërë, ta themi kështu shqip halal të gjithën, vetëm për kënaqësinë që kam tjerë me intervistën me dy vajzat edhe frymëzimin që ndjen. Do t'ju lë në shoqërinë e këtij reportazhi për t'ju thënë që takohemi sërish nesër me personazhe të tjera edhe me tema të tjera edhe me energji të tjera dhe shpresoj që sot të jetë një ditë sa më e bukur për ju. Ju uroj gjithë të mirat edhe shihemi nesër. Miqtë dashur, përshëndetje. Sot jemi në Shëngjin. Po fryn shumë erë, por kjo nuk na pengon që të vim këtu për të pasqyruar historinë frymëzuese të 4 vajzave afgane. Me to do të bisedojmë, por edhe do të gatuajmë. Kështu që na ndiqni. Goca, përshëndetje. Hello. Sa po urahatova këtu në restorantin e gocave, është ngrohtë, ka shumë aromë ushqimi, por do të ham pak më vonë. Tani do të bëjmë një bisedë shumë të këndshme me 3 gocat, të cilat do më prezantojnë vetë, sepse të them të drejtën, emrat e tyre nuk i mbajta mend. Kështu që do të prezantohen gocat, kemi qeshur disa herë, sepse disa herë nuk i mbajta mend emrat, por ato do të prezantohen dhe do të bëjmë një bisedë shumë të këndshme. Goca, edhe një herë përshëndetje, tani do të më thoni emrat tuaj. This is Walwala Jalalzai. I'm Mariam Aslami. And I'm Asila Aslami. Gocat u prezantuan dhe tani do të nisim bisedën e këndshme me to për t'i pyetur se si ka qenë jeta e tyre në Afganistan para se të vinin në Shqipëri dhe shumë më tepër derisa të vim tek restoranti që kanë hapur këtu në Shëngjin. Well, I was working in an American NGO as a program assistant, and I was busy working on exchange camps for Afghan youth. And I was a English teacher, and however I was a student in a university as well, and I was studying economy. Okej, goca, më treguat se çfarë bënit gjatë kohës që keni qenë në Afganistan dhe si ka qenë jeta juaj atje. Po si e keni përjetuar gushtin, periudhën ku ishte luftë në Afganistan dhe ju më pas detyruat që të vinit në Shqipëri? So I was feeling disappointed, broken,
I still feel disappointed about what happened to our country, to our nation, and especially the things that we did through 20 years and the things that we achieved through 20 years. We lost everything. It's like starting again from zero. So of course it was a dark moment of my life. It was a bleak moment of my life. I can call it, like, in my 22 years life. That was a point where I felt like down, deep and dark. So actually before the Taliban attacked Afghanistan, we had a simple and happy life. That was, again, it's totally not only me, all people are totally disappointed because they lost their hopes, they lost their goals, and they lost whatever they achieved. So that's something harmful for everyone. متاسفانه بعد از اینکه طالبان آمد احساس بسیار ناامید کننده بود، چون متاسفانه بسیار دخترها و بچه‌هایی که بودن نتونستن درسشون ادامه بدن و اما قدر تحصیل هم که کردن متاسفانه حیف شد. Asila na foli diçka në gjuhën afgane, duke qenë se nuk e flet shumë mirë anglishtën, por na e përkthye. Tani unë dua të di se si është jeta e vërtetë e një gruaje afgane nga sytë e tyre, nga sytë e gocave dhe vajzave afgane. Ato do të na tregojnë ndjesitë e tyre, të vërteta para edhe pas luftës që u bën gush në Afganistan. So in the city, ladies were like, before Taliban took over, they were all educated, they were doing their jobs. So ladies were doctors, ladies were lawyers, ladies were working in all aspects of a society. But and in rural areas, to be honest, in villages, it was still before Taliban, ladies were not allowed to do their basic education. And after Taliban, so of course all the ladies, all the women are worried about their education, about their career, and about what will happen to them. And still their destiny is like ambiguous. They don't know what will happen to them, and still we don't know what will happen to them. As when Taliban came first, they were saying like we will give the rights for them to be educated, to work and blah blah. But now they are all denying those facts. Now they are doing all the acts opposite of what they said. So I think they are going against the rule of democracy, against the rule of human rights, and even against the rule of Islamic rights. So in Islam, girls and ladies has the rights to do the education, to do their parts of job, to do whatever they want. That's why I am really worried now a lot, because at the first I was thinking they are changed, they might bring some changes, but they didn't do, and they are like doing opposite of what they said. So actually in Afghanistan, they do not obey the rules of women's and men's rights, but it's especially for women. It's a hard situation for those, and they cannot continue their education. They cannot have their business or their jobs. So even if it's governmental or it's private NGOs, they just closed all the private NGOs especially for the women. And even they're totally like they stay in a jail, not in a home or not in their country. That's something really, even it feels really bad that stay all the life at home. Even if they go for something simple like shopping, they must go with their brothers or with their husbands. They cannot go alone, and it's really harmful. Vajzat po na tregojnë historinë e tyre se si është jeta e një vajze afgane atje në Afganistan, dhe unë në fakt dua të di nga ato se cila ka qenë ëndra e tyre më e madhe, ndërkohë që kanë qenë në Afganistan, dhe më pas cila është ëndra e tyre më e madhe këtu. The only dream I had back in my country was to do my master IR in international relationships, and so I wanted to do my master at USA in Fulbright scholarship and came back and serve my community. So I have my bachelor in psychology, so I wanted to do my master at IR, so
both the combination of so I could work for human rights, especially I am from a small town in Ghazni, a province of Afghanistan which was very insecure and which is still very insecure. So and their leaders are not even allowed to like decide about their future, about their wedding, about their clothes, about their education or whatever. So it was my only dream that I want to go back to my village and work for them, but unfortunately I ended up somewhere in the world that I even don't know what will happen to me now. So actually, the most important ambition that I have in my life was being an ambassador. I tried my best to, even I made my small goals to achieve whatever I want, to serve for all the community, for all Afghans. But unfortunately nowadays when I see Afghanistan's situation, a girl even cannot go to school, so how can I be an ambassador? Even being an ambassador for a girl is something very hard for in Afghanistan. But however, I tried my best. I studied a lot. I was studying my major, that was economy. However, that's something different from being ambassador, but I tried my best to be an ambassador. And I will be. That's something, I will achieve it what I want. It doesn't matter how is the situation. I hope it will be better. And if the Taliban change or someone else become a president, so it doesn't matter for me. I will be. Even the situation is not good, but we never lost our hopes. Po tani, goca, çfarë ëndrash keni këtu në Shqipëri? Before coming to Albania, I was thinking about my private goals, about my private life, but now I'm thinking as a nation. I'm just hopeful for my country. My only dream is a peaceful Afghanistan. My only dream is an Afghanistan full of human rights actually, and that I need Afghan girls to be more bold, more brave as they are already. We have went through a lot, believe me, in any nation, if that things that happened to us would have happened to any other nation, they would have been mentally broken. And we are still working, we are still hopeful, so I still see a beautiful future for Afghanistan. So I don't have like a personal dream right now. My only dream is a peaceful Afghanistan. Si jeni ndjerë në ditën e parë që keni ardhur në Shqipëri dhe si ndiheni tani pas disa muajsh? When I came first, so I was in a little shock as we went from a huge trauma. So we came here at the middle of night, so the place, the city and everything was so strange. I haven't heard about Albania before. I haven't heard the name of Albania before. So that was kinda weird and kinda strange for me. But when I went to outside on the first day and on the next day, so I saw the culture and the people are a little similar to Turkey. So I was thinking it's kinda similar to Turkey, so I didn't know before anything about Albania. But now I feel it's like our second home right now. So the people are so generous, their kindness, their generosity, their selfless, amazing. And we are thankful to the government of Albania, to the people of Albania. Whenever they see us on the street and everywhere, they are being so kind. So kindness does not cost anything except like behaving good, except a smile, except a goodwill. So they have given us a lot and we are thankful to them. Same to me when I came here. I didn't heard about the Albania before.
So I was thinking that which kind of country will be that, which kind of people will live there. That's something strange. But when I came here, I see the places, I saw the people. They're so hospitable, they're so kind. I love their kindness, and I love it. When I came here, the things that I thought before and the things that I see, that were totally different. As I feel right now, I love Albania. That's something. Here is something like I never feel that I came from other country. It's like my second home, and that's amazing. Unë në fillim përmenda 4 vajza, sepse në fakt janë 4 vajza që kanë këtë restorantin e bukur këtu, me ushqime tradicionale afgane, por 2 vajza do më shpjegojnë se si ka nisur ideja dhe e gjithë puna e tyre këtu në restorantin e vogël afgan. Okay, so when we came here, so we missed a lot our country. Even if it gets started from the food, from the people, from the home, from the parents, from the everything we left behind. So I was thinking the only thing now we can do is we can cook our food in here. So we cannot bring our country in here, so we cannot bring our parents in here, we cannot bring the things that we left in our country, but the only thing we can do is we can cook our traditional food in here. So we were walking by the beach side, so I saw this shop. It was empty on that time, so I was thinking why we should not take this shop and like open a restaurant, an Afghan restaurant. So we were all like joking, you will be waiters, you will be cooking, you will be this and that. So it was a joke for us, but like, so who knows that it becomes a reality. So again, it's about Albanian people. We are thankful to them. So I asked the owner if I can get this shop. So she is a very kind lady, so she did a lot to us, and not only her staff are always helping us, even if it's about like shopping stuff to our restaurant, even if we are using the old shop is there and the furniture and the stuff is there, we are only cooking in here. So the asset was not a lot, the asset was not much higher. It was the only thing that I and Mariam had a shared business in that. So we started the business and we were not thinking of so it's going very well, alhamdulillah, and we were not thinking of doing a business. Especially my field was psychology, and I was thinking of doing a master in IR, international relations. So I ended up in business, and this is something like twist, but still it's beautiful. I really enjoy what I do. It's not a 9-to-5 job. I'm constantly thinking about restaurant, even when I go to sleep. So I am doing a to-do list for what should I do tomorrow, what should I buy tomorrow, and what can I add to my recipes, and what can I add to my menu. So I'm loving the work what I do, and I'm thankful for the Albanian people, like that they allowed us to do the things. So in a country you came new, so it's hard, like you cannot do it if they are not allowing you to do so. And of course my partner and other girls that made it up, and we are like happy. So actually when we try to have a kind of a small business, at first I asked many people and many Afghans that what you missed a lot. They said we missed a lot of our foods. However, their fellows dishes are delicious, but that's something fact that the people when they go somewhere else did miss their country and their foods. So when I speak to Walwala, she said why we should not help them. So we try to help them, and if we cannot do anything bigger than this, so at least we can have something for them, like we can cook for our traditional foods for them. So when we talked to the owner, so they said that you can start it here. That's something, even it's a good experience for us that we start our business here, but we are hopeful to have a
have a new branch in somewhere else, or we can have our business we can have a big brand around the world should know our brands, our foods, like KFC or McDonald's. So that's a bigger hope, and we are lucky that we started from such a country, and again we are thankful of Albanians. Tani ne jemi në restorantin e gocave dhe nuk mund t'ikim pa provuar gatimet tradicionale afgane. Vajza do të më thonë se cilat janë gatimet tradicionale afgane dhe ato cilat do t'jenë këtu në tavolinën tonë. So we have 5 kind of foods in our menu and 2 or 3 kind of drinks, but we will bring you 2 of our famous foods, one of which is called ashak. So it's very famous in Afghanistan when we have gatherings, when we have parties, and when we invite someone very special, we actually cook this dish. And the other is called bulani, which Mariam will explain. So bolani is something, it's traditional for us. So again, we cook it when we go for picnic or some holidays. It's made of dough, and we have 3 kind of taste of this. One of them is leek, pumpkin, and potatoes. The drink that is really famous, we mostly eat it with bolani. That's we call dur. It's made of yogurt, cucumber, and dry mint. So now I'm gonna cook our traditional food that we call bolani. It's made of the dough and the leek. So I'm gonna cook it right now. Vajzat kanë gatuar për mua ashak dhe bullani. Nuk e di nëse e kam thënë mirë, por gocat më konfirmojnë që e thash shumë mirë. Në fakt ju thash vajzave se të vëmë një mbulesë te tavolina kur po përgatisnim dhe më thanë që jo, ne atje në Afganistan nuk vendosim mbulesë, kështu që na treguan edhe një tjetër pjesë nga kultura e tyre. Unë do të shijoj të dyja gatimet. Kam edhe këtë pijen tradicionale afgane që shoqërohet me të dyja gatimet, edhe këtë salsën djegëse siç më thanë vajzat. Unë i falenderoj të dyja, të katërta në fakt, që na mirëpritën në këtë restorantin e vogël dhe me shumë dashuri nga tradita e tyre afgane, dhe ju them që mirë se të vini në dritaren tonë. Thank you so much for coming. It is a pleasure to serve you, and of course we love the conversation we had with you, and hope we have you again and more Albanians in our restaurant. Thank you so much. So long live Afghanistan and Albania. Faleminderit DritareTv.
goca, shumë faleminderit, edhe mirupafshim, ju pres në Dritare, por ne do të vim sërish këtu. Bye. Mirë pa.